Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Falënderimet, adhurimet, lavdërimet janë për Allahun Krijuesin absolut. Atë e falënderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet tona, selamet tona, duat tona më të ngrohta ja shprehim i adresojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan po pasojnë dhe që do të pasojnë rrugën e pejgamberit alayhis salam deri në ditën e gjykimit. Të nderuar të rishikues vëllezër dhe ju motra, kudo që jeni duke na ndjekur nëpërmjet televizionit Besa. Nga thellësia e zemrës ju përshëndes me përshëndetjen islame. Selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja e mëshira, rahmeti i madhit Allah qoftë mbi ju, familjarët e juaj dhe të dashurit të juaj. Si çdo herë që jemi duke informuar juaj, jemi në emisionin para iftarit. Emision ky që çdo ditë realizohet në muajin e bekuar të Ramazanit me qëllime që të ndëgjojmë ajetet kuranore, këshillat kuranore, këshillat e pejgamberit selam nga hoxhallarët e ndryshëm. Prandaj sot për të folur për temën Udhëzimi nuk është domosdo i lidhur me rrethin ku jetojmë, kemi ftuar hoxhën e nderuar Faruk efendi Idrizi, imam në Prizren këtu pra. Ku i dëshirojmë mirëseardhje, hoxhë efendi, mirëseardhje në emisionin tonë. Mirëseardhje gjetëm. Falënderoj për pjesën. Amin. Gjithashtu edhe juve. Zoti ju shpaguft me shpërblimin e ditë çdo hap që keni bërë deri këtu. Amin, bashkë me juve inshallah. Hoxhë efendi, përpara se të lidhemi në temë, bashkëpërdorim rreth temës për çfarë ne sot kemi përgatitur për shqyrtuesit tonë. Si po kalon gjatë muajit të bekuar të Ramazanit, edhe pse është një pandemi, një virus, një sprov, mirë po si imam, si na thoni për këtë gjendje? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimet pafund meriton vetëm i madhi Zot xhalla xhelalu. Atë falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë, mëshirë dhe falje kërkojmë. Salavate, përshëndetje, selamet për zemërta, i dërgojmë vules e pejgamberis, më të zgjedhur prej gjithë pejgamberve, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi vesellem, familjes e ti të pastër, shokove të ti besnik, dhe gjithë atyre që ndoqen dhe do të ndjekin rrugën islame deri në ditën e mbrëmë sa të ekziston kjo gjithësi. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Pasha, mëshira, begatitet madhe Zot qofshin për ju dhe familje tuaja shqiptare efendi dhe për gjithë teleshikuesit që na ndjekin këto momente. Pyetjen cilën e parashtrove, pa dyshim se në këtë muaj, këtë vit, e ndim një zymëtësi të muajit Ramazan. Ashtë disi i zymët, shkaku i jo takimeve me xhamatin, sigurisht kanë folë edhe hoxhallarët para meje që kanë qenë këtu, është i zymt nga se e kemi jo takimet me njerëzit e iftarëve, me njerëzit e ndejeve të ndryshme mas iftarit, e kemi jo takime me xhamatin e taravive, namaz i veçantë në këtë muaj të Ramazanit, prandaj thëmë se disi i zymt ky muaj këtë vitë, për shkaku i situatës cilën tash me dim të gjithë dhe i lutë në të madhë dhe zështë të në letëson sa më shpet. Mirë po në anën tjetër, për mendimin tim, këtë vit kemi përfitua dhe një fenomen tjetër brenda këti muaj Ramazan. Kemi përfitua fenomenin e Ramazanit në Prizren të para luftës edhe të pas luftës 2 apo 3 vite pas luftës. Pse po thamë kështu? Po thamë jo që të keq kuptohemi, mirë po respekt dhe lavdat dhe ndim keqardhe për se cilin që s'ka pas mundësi të punon këtë ko, prej restoranteve, prej kafeve, prej gjonave të ndryshme që s'kan pas mundësi të financohen dhe i lutë në të madhe të Zot që t'u hap rrugët që adha ta dhe familjet e tyre t'u shqehen dhe t'kem bereqetin e tyre që adha që jepi madhe Zot. Mirë po, në këtë muaj, këtë vit, po thëmë është para, ka ardhë Prizreni i para luftës dhe i 2-3 viteve të mbas luftës, nga se na agjerusit e kemi përjetuar këta. Dhe u thonë e kemi përjetuar se dilëshe, mirë po nuk ke mund dalosh këtë kotë fundit, këto vjetë fundit, ashtë apo nuk është Ramazan, me kafe, me restorante, me ushqimet ndryshme. Mirë po këtë vit është paraqit Prizreni i para luftës, se në Prizreni e para luftës njihet, kur
ditën ke dal dhe njerëzit s'ka pas rrugë. Ke dal kohë iftare, të shkon kohë iftare dhe njerëzit s'ka pas rrugë. Prandaj edhe këtë vit po e projetojmë atë me agjërim, si agjërues, jo për të kënaqur me ata që s'kan fituar, por për me kënaqur shpirtin që s'ke pa dikënd rrugës me ushqim apo me haje me pije, edhe pse me një situatë jashtëzakonshme, me një pandemi që prapë lutnat të mallit Zot na largon sa më shpejt, mirëpo ky fenomen un për vetë kum pa brenda këtij muaji këto ditë në këtë muaj në këtë kohë dhe në këtë vend Ramazani Sherif dhe me Prezidani Sherif që është njëhet. Në fakt është bënd vërtet ki prek një pik të rëndësishme nga se për fat keq dhe thot nesi agjerus, nesi hoxalar kur kemi dal në sheshet apo kur kemi dal në qytet kemi vërejtur që gjatë muaj të Ramazani disa personë, disa njës duke qenë muaj i bekuar dhe thot duke ditu që është muaj i bekuar i Ramazanit për fat keq kanë pirë dhe kanë hangër dhe ka qenë e dhimshme për neve ju që më ka prek mu që e ka pijaj po mbi gjitha mu ka dhimë na u dhimë prek shpirti pëse nuk po a gjënë dhaj pëse aj nuk ka gjërën po inshallah marim sim nga kjo pëse nuk ka rrinë në mërësin e besimit dhaj po inshallah janë sprova këto edhe na të marim sim për këto edhe të shofim se te ke fundit hajrit dhe shërët për ta përmbyllë këtë pjesë të parë në këtë pyetje që thaj ju kam bëtë gjithë hoxhallarve ta përmbyllë me fjalet e të madhe të zotë që i madhe zotë e din se qëfar në sjellë neve në të armen pra daj aj që dhe që në thotë në Kurani Kerim wa asa en te krehu shejën dhe huve khajru lëkum wa asa en tu hibbu shejën dhe huve sharru lëkum Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, se mund ta urreni diçka, mund të mos a doni diçka, pa jo mund të jetë hajër dhe e dobishme për ju, mund ta doni shumë diçka, jo mund të jetë sherr dhe e dëmshme për ju, dhe për këto jeni të mangut në dije, Allah e din gjitha gjonat, dhe ju jeni të mangut në këtë dije dhe i lutnat të madhe Zot që të na lehtëson sa më shpejt të kohë. Po që vendi, më herët e përmendën temën udhëzimi nuk është i domosdo i lidhur me rrethin ku jetojmë. Pra, si të kuptojmë këtë temë, se në fillim pakës në duke si në regull flitet për udhëzimin, për gjithë këtë në regull, po më detajisht që farë mund të thonë rrëth temës? Po, nuk mund të themi domosdo që në rrethin ku jeton, në familjen ku jeton, janë të pa udhëzum, edhe unë të jam i pa udhëzum. Kjo është. Aty ku rritesh, janë të pa udhëzum, edhe unë të jam i pa udhëzum. Jo. Po na shpesh ju thëjmë gjëmatë, ju tregojmë gjëmatë, ju thëjmë se kush e sjellë udhëzimin dhe pse e sjellë dhe si e sjellë. E përmendim në për gjëmatë shpesh dhe ju thëjmë, men jehdihi Allahu. Fela më dhe. Dhe më thonë, fela, men jehdihi Allahu, fela më dhillele, o men judlilhu, fela hadjele. Dhe më thonë, se ato që uzonë Allahu, nuk ka kush që e qëtë ndalalet, dhe aj që është ndalalet, nuk ka kush që mund të uzonë. Pra ndaj, nuk mund të marim shemë dhe thëjmë se na, e gjetëm këtëra të pa udhëzum edhe në po jemi të pa udhëzum. Jo, po ti shkojmë dhe ti përshtatemi mendjes dhe logjikës që në fali i madhe Zot Gjelle Gjelalu dhe të marim argumentet e ti e të shohim dhe të prekim në mendjen ton dhe të dëpërton në rezatimi i të madhe Zot dhe i udhëzimi ti në shpirtra ton dhe të gjem rrugën e vërtet. Kjo është, prandaj udhëzim në besim të madhe Zot Gjelle Gjelalu. Dhe kështu nga porosit Kurani Kerim dhe nga thot, ja e juhen nasu ubudu, rabbekum u ledhi, khalekakum, u ledhina min kablikum. Përna porosit, përna urdhron, përna drejtojt i madhe Zot Gjelle Gjelalu, për nuk po ju drejtojt vetë muslimanve, për ju drejtojt gjithë njerëzve. Dhe përna thot, o ju njerëz, adhurojeni atë që ju ka kriju e juve, dhe i kriju ata që ishin para jush. Dhe nëse kërkon adresën e besimit dhe të udhëzimit, është e lehtë. Kërko kush të krijoi, atë adhuroje. Dhe nuk ke nevojë shumë të mendosh, apo shumë të meditosh, apo shumë edhe të kërkosh dhe të gjesh adresën e vërtet besimit. Po jo, e shohish këta, që i madhe Zot Gjelle Gjelalu të thot, atër mere, jemi në muajin Ramazan, qëfar thot i madhe Zot Gjelle Gjelalu? Shehru Ramazan e lidhi, unë zile fihi lë Kur'an, hudel linas. Muaj Ramazan, muaj është muaj në të cilin u shpallë, filloj të shpallë i Kurani, dhe qka është këj muaj? Është udhëzues për njerëzit. Muaj Ramazan udhëzues për njerëzit. I madhi Zot ai që krijoi, të kërkon udhëzimin dhe të kërkon që ti ta gjesh rrugën e vërtetë dhe drejtë dhe sinqert. Atëherë, nuk duhet që neve, për këta
e kemi zgjatë këtë temë dhe thëmi sikur se që shuthojshin popujt e vetë ku ishin pejgamberet alejhimus salam të dërgumet e Zotit që kishte gjë popu, kishte pejgamber kur i thirrnin në islam që të besonin të madhin Zot Xhelle Xhelalu ashtu që shduhaj, ashtu që shkërkohaj ashtu që shaj kërkon dhe dëshiron çfarë thoni, i kemi gjetë në të parët tanë kështu edhe kështu po vazhdojmë pa dashur që të meditojnë dhe të mendojnë dhe hasaj se kush i kryoj, pa qëfar i kryoj dhe këndu të adhurojnë. Pra ndaj dhe pejgamberi alaihi salatu vë salam, Muhammed Mustafa alaihi salatu vë salam, edhe pse ishte i mbrojtën për gjunahave, ishte vula e pejgamberis, ishte më i dashur i Zotit, ishte më i zgjedhur i Zotit, ishte me gjenet garantum, me gjunahet falurat garantum edhe pse s'kishte gjunahe, dhe më thonë i garantum i mbrojtëm prej gjunahave, qëfar bënte? Lutaj, o Zoti im, mi falë gjunahet e mija. O Zoti im, më njallë mu, më njallë, më bënë bu gjallë që t'ju gjindëm njerëzve dhe t'jam i jetës dhe t'punej për këtë jetë, ashtu që shduhet. Dhe më uzo mu, sepse nëse ti nuk më uzon, nuk ka kush që mund të më uzon tjetër. Këto lutje i bënte Muhammed Mustafa alayhi salatu wa salam, edhe pse ai ishte i dërguar që të bëhet sebeb se udhëzohen njerëzit tjerë, ky kërkonte udhëzim tek i Madhi Zot Xhelle Xhelalu, ky kërkonte falje gjunohave tek i Madhi Zot Dhul Xhelal, por ka një pjesë dietarëve ku thonë se që i lutej Muhammed Mustafa alayhi salatu wa salam të madhe Zot Dhul Xhelal gjithmonë e kishte për qëllim që të lutej për umetin e tij, e pjesë e umetit të tij jemi edhe na, edhe është Allahu Xhelle Xhelalu lutjet e pejgamberit alayhi salatu wa salam që të na prekin edhe neve dhe të jemi të falur në botën tjetër për të madhe Zot Dhul Xhelal. Amin inshallah. Hoxha vendi kurimi tek udhëzimi që bota sqarimin e temës të cilët ne jemi duke bashkëbiseduar. Atëherë si ishte udhëzimi nëpërmjet pejgamberëve pra. Pra, cilë ka qenë roli i pejgamberëve në këtë pikë pra të udhëzimit? Po dihet se Allahu Xhelle Xhelalu dërgoi pejgamber që ju zënë njerëzit. I dha shkakët, i dha arsyet, na mësoi neve dhe i shohim gjitha gjanat, po njerëzit nuk donin të bindshin në diçka që ekziston që duhet të adhurohej, ai adhurim i përket vetëm krijuesit të madh. Do të thonë ky është udhëzimi kryesor, do të thonë udhëzimi se kur e gjen adresën e vërtet besimit dhe kur beson drejt dhe sinqert. Atëherë pika tjera që i përthakon udhëzimin në vepra tjera janë më të lehta. Po kryesoria është ta gjejmë adresën e vërtet besimit. Dhe për këtë thirrshin gjithë pejgamberët alayhimus salam që të thirrnin njerëzit në besim, që të gjejnë adresën e vërtet besimit dhe në këtë mënyrë të shpëtojnë vetveten e tyre në këtë botë dhe botë tjetër. Dhe këtë që e pyete mund ta ndajmë në dy pjesë. Se Allahu Xhelle Xhelalu pejgamberët i dërgoi tek popujt e tyre vetëm si udhëzues, drejtues, prijes që t'u prinë një drejtimi për një udhëzim të caktuar që ata ta marrin. Prandaj edhe Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam i thot në këtë mënyrë innama anta mundhir. Më të vërtet ti je vetëm këshillues, dhe asgjë më shumë. Wa li kulli qaumin had, dhe në secilin popull ka pas udhëzues. Këta në se cilin popull që ka pasur udhëzues ishin dërgumet të Zotit Xhelle Xhelalu që dërgoj që njerëzit të udhëzohen në të vërtetën, në drejtën që të besojnë të madhën Zot Dhul Xhelal. Dhe se cili prej këtynve pejgamber që i dërgoj Allahu Xhelle Xhelalu për udhëzim, ata nuk ishin se na jemi diçka dhe qysh themi na bëni, edhe pse dikush u mundon të rebelohe kushtimisht thonë me popullin e tyre, mirë po shpesh heri atur hish, kemi ajetet që i madhe Zotu atur hish kre vrejten dhe pejgamberve, ma bë me dije se udhëzimi, dhe të flasim, udhëzimi është kompetencet madhe Zot, po ju qka do të më thonë? Ju do të më thonë një popujve të juj, ashtu që na përshkruan Kurani, më ju tragu se kush është, ju do të më thonë atyne për të madhe në Zot,
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا është ai i cili e shtriu tokën dhe brenda asaj aty krijoi male dhe krijoi lumenj. Kur ju flet për të madhin Zot Xhelle Xhelalu, përmendja shtrimjen e tokës, përmendja lumenjt që ekzistojnë dhe përmendja malet që i krijoi madhi Zot Dhul Xhelalu dhe ju dhe thuj, ai që adhuron ti le ta bën këto. Mandej, përmendishin pejgamberët, wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn. Dhe është ai i cili bërin secilën frut i bëni çifte. Secilin lloj frutave që e krijoi dhe bëri i bëri çifte. I bëni dy nga dy. Mandej, ju thoshin inne fi dhalike. Ose, para se vin këtu, ju kshin lejlen në har, është aj që puja mundësën natës të ambulon dritën. Dhe për fund, qëfar më ju thonë? Inne fi dhalike le ajatin li kaumin jetë dhe kjerun. Dhe gjitha këto janë argumente qarta për popullin që dëshiron të mediton, që dëshiron të marë, të pranon argumentet dhe në këtë mënyrë që dëshiron të udhëzohet. Dhe tjetra, pejgamberet alejhimus salam ishin ata që gjithmonë ushquhshin për ndim të tjerëve. Dhe nuk ka si quhet ndim më madhe dikush në dikënt nëse të ndihmon që ti të udhëzohesh. Prandaj, udhëzimi erdhi prej pejgamberve, prej të madhe Zot në përmjet pejgamberve, dhe pejgamberet janë gradat më të larta në xhenet. Nëse ata patën barën kryesore, dhe këta ishin ndihmtarët më të mëdhaj për të vërtetën. Mirë po, këtë ndihmes që ata bënë, dhe që ua bënë njerëzve, Allahu Xhelle Xhelalu ua bënë me dije se prapë dhe ju jeni robë të Zotit Dhul Xhelal. Dhe edhe Muhammed Mustafa alayhi salatu vesselam, po dhe pejgamberëve të tjerë thashë që o tërhiq ke vërtetën, që nëse dikush donte të rebelohej kapak, që të thonte dhe ju thonte i madhi Zot se ju jeni vetëm këshillues. Ju jeni vetëm dërgum të Zotit që njerëzit të thirrnin të vërtetën, mirëpo kompetencat janë të unë. Tek Allah. Kompetencat janë tek i madhi Zot Xhelle Xhelalu që nuk mundeni dhe nuk guxoni dilni prej atyre ju. Prandaj na përmend Kur'ani i Kerimi dhe na thot inna la tehdi men ahbebte walakin Allaha yahdi men yasha. Me të vërtet ti nuk mund ta kin qefti ta udhëzosh dhe të marrim udhëzimin e ti. Kështu për i thot Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam. Pa të udhëzoj këndu une. Pa tash kjo këndu une mund të kuptohet pak si vrasht. Edhe njerëzit me thonë, deri këtu nëse, e shohim, edhe njerëzit me thonë, masi udhëzimin, Zoti po thotë këndu në udhëzoj. Unë ku mbeti pa udhëzum, se Zoti s'po dalë. Më pas ka praktis. Po, më ka praktis Zoti mu, dhe unë e po mbesëm i pa udhëzum, jo. Ja dhe në vullën pjesa tjetër, në fundit këtja jeti. Pse që për në thotë? Vë huve a lemu bil muh të din. Në thonë, une e di këndë udhëzoj, pse? Nga se është ai, është Allahu Dhul Xhelal që e din fort mirë se kush kërkon udhëzimin. Dhe ai që e kërkon udhëzimin, ai që don të udhëzohet, pa dyshim se Allahu fuqiplot do të udhëzon. Ndërsa ai që nuk dëshiron të udhëzohet, me siguri se Allahu fuqiplot edhe nuk do ta lënë të udhëzohet, nga se në këtë botë jemi në të lirë, na i ka dërguar pejgamberët, na i ka dërguar mendin që ne të meditojmë, argumentet na i ka pruar, na do t'i marrim ato. Dhe duhet të besojmë Zotin ashtu që shikemi këto argumente, por gjithmonë në atë se Allahu fuqiplot na sheh dhe neve nuk e shohim ata. Madje kemi edhe një ajet tjetër Kur'anit që Allahu fuqiplot na flet dhe na thot: "Wa law sha'a rabbuka la'amana fil ardi kulluhum jami'a." Sikur të donte Zoti yt. Sikur donte Zoti yt. Do të besonin të gjitha krijesat që janë tokë. Gjithë do të besonin që janë tokë. Po jo. E fa ente të krihun nase hatta jeku në mu'minin. Atëherë, pse ti
ju drejtohet pejgamberit alayhi salatu vesselam, dhe secilit prej pejgamberve ju drejtohet në këtë mënyrë thash më herët, atyre që donin më detyrimisht ngohet fjala atynve. Jo, ti je këshillues, je udhëzues, ai që do ne marr, ai që do ne lën. Dhe kështu por atë rresh vërejtjen edhe secilit prej njerëzve të dijes dhe të thirrjes islame që mundohen ndoshta edhe të imponojnë diçka. Për atë po thot Allahu fuqiplot, a ti dëshiron ti detyron ata deri sa të besojnë? A don ti shtin me dhun? A don ti urresh me urrejtje dhe me dhun ti shtish ata me besuar? Jo, kjo është çështje, prandaj po thot fillim sikur dojsha unë gjithi bëjshëm, dhe iqu kësaj rrugëje nëse më ndonë se më dhunë dëshërën të auzonë dikënd, por duhet t'ju tregojmë dhe t'ju sqerojmë argumentet që Allahu fuqiplot ka përgatit për neve. Dhe thamë, se edhe vetë pejgamberi alayhi salatu vë selam lutej shumë herë, po luteshin edhe të gjithë pejgamberet para ti alayhi salam, dhe lutjet kryesore që i bënin, edhe neve duhet t'i bëjmë, që ju lutësin Allahu fuqiplot, Rabbena la tuzidh kulubena ba'de idh hedejtena. O Zotë jon, mos na i lako zemrat tona, pasi që ato na i udhëzove neve, e Allahu fuqiplot na i mbajtë të udhëzim që e kemi, inshallah. Hoxhë Efendi, bëtë sqarime të qarta dhe të mirë rreth udhëzimit, tani neve na intereson pakës në aspektin praktik, apo të themi kështët, kur jemi të udhëzimi, na jep disa shembuj, pra që e sërën ala më bukur dhe më mirë temën e juj që po dani me... Pa tjetër, po më mirë se Kur'ani Kerimi s'ka kush në e sërën. Dhe kështë në thot, ja bunej jërkem ma'na, o la të kum ma'al kafirin. O biri im, do thonë, pjesë e Kur'ani Kerimit, o biri im, eja me ne, dhe mos u bëj ma ata që po muhojnë. Kush po thot këtë fjallë? Kur'ani Kerimi po na e përmend këtë shprehje të Nuhut alayhis salam. Shembull nga Nuhi pejgamber. Nuhi pejgamber alayhis salam, i dërguar i Zotit. 950 thirrën Islam. I thirrën njerëzit që të besojnë, që të thonë la ilaha illallah, që të udhëzohen, po detyrohet momentit e fundosjes anijes, që e dim historinë dhe s'kemi nevojë ta përmendim historinë, po si shembull në këtë praktik se çfarë ka ndodhur në ato që në fillim e tham, rreth temës. Nuk është e domosdoshme rrethi ku jeton që ti të udhëzohesh. Dhe pejgamberi Zotit Dhul Gjelal, Nuhu alayhi salam, po detyrohet të thotë djalit vet pa udhëzum, hajde me neve dhe mos shko me ata që muhojnë. Dhe dihet mirë se djali i tij nuk shkoi bashkë me to dhe u fundos bashkë me anijen. Mandej kemi babain e pejgamberve që njihet, Ibrahimi alayhi salam, tash babai i pejgamberve, ishte djali i mjeshtrit putave. Nga se babai i tij ishte mjeshtri i putave, idhujve që i ndreshte. I rregulloi. Domethënë, babai i pejgamberve është rrit në familjen, në shtëpinë e mjeshtrit të idhujve, që udhëzimi nuk ka aty ku jeton. Udhëzimi është aty ku e gjen. Domethënë, djali i Nuhit alayhi salam rasti me pejgamberin, pejgamberi, babai i pejgamberve Ibrahimi alayhi salam është rrit në familjen e kujt? Në familjen e atij që ka bë puta vet, në familjen e atij që i ka ndreq putat. Mandej kemi rastin e Musait alayhi salam. Kurrit u rrit në pallatet e faraonit. Musaj alayhi salam, i dërguar i Zotit, i dashur i Zotit, i zgjedhur i Zotit, çfarë bëni? U rrit në pallatet e faraonit. Kush ishte ky faraoni? Ky faraoni ishte ai që u thonte njerëzve të tij, "Wa anakhtartuk." Un jam Zoti juaj. Runa Zot. Pra faraoni. Jo, Musa faraoni u thonte fa kale ene rabbukumul a'la. Faraon ju thonë të njëzve ti, une jam zotë juaj me lartë. Dhe përgjigja të faraoni, taj që e rriti faraoni, të Musaj alayhi salam, po vjen prej të madhit zotë Gjelle Gjelalu, që e bëri pejgamber, Musaj alayhi salam, dhe bëni prej pejgamberve të zgjedhur, kurse i madhit zotë Gjelle Gjelalu, po i thotë, u e nëkhë tërtuk, une ty të kam zgjedhur ja Musaj.
Faraoni po i thot njerëzve se un jam Zot. Dhe ky e rriti, dhe po vije momenti që Musai që u rrit te Faraoni po duhet të jetë i zgjedhur i Zotit. Jo ta i Zotit që po e paraqit vetën Zot, po i thot Zoti i madhnushëm, pse? Nga se kur të vinë edhe kërcënimet për Faraonit. Pra, unë ty të kam zgjedhur dhe mandej po i thot prap në ajetin 39 se sures Taha. Wa alqaita alayka mahabbatan minni wa litasna'a ala 'ayni. Unë të kam mbushur ty me dashurinë time. Dhe kjo dashuri do të rrezaton gjithkund prej ti kushdo që të sheh. Këto fjalë po ja thot Musait alayhis salam, i madhi Zot xhelle xhelalu, për udhëzimin që gjeti në familjen e faraonit. Dhe faraoni që ishte Zot, më thoni za, që thojte Zot, kurse faraoni që ushqyje, po kush ishte tjetër, në këtë rast, në këtë shembull që do të marrim, kënë kishte bashkëshorte faraoni? Asian, qka ishte ajo? Ishte muslimane e devotshme. Po luti alejhis salam, që ishte pejgamberi Zotit, bashkëshorten e tij, dhe si jo muslimane. Jetoj, bashkjetoj me të, vëdiq si jo muslimane. Këto janë shembuj. Mëndej, kemi shembuj të Muhammed Mustafa alayhi salatu wa salam, që na nuk e kemi pa pejgamberin alayhi salatu wa salam, po e dojmë, e besojmë dërgumë Zotit, nga se shpresojmë që të kemi udhëzimin e të madhët Zot, dhe të arrojmë këto udhëzim deri në fund. Dhe ne besojmë, po gjagja i ti e bulehebi, që bëri? Aje për buzi, aje maltretoj, aje bëni gjonat më të këqia që ishin të mundshme, sa që u thonë të tjerve, kur dëgjon të që flisni për pejgamberin fillim shpalljes, që ajtë dëshiron të t'ju udhëzon të njerëzit. Unë e kom bë djallat vlavit, unë e kam thonë të, aje mund ka aqë. Unë jam familjar i ti, mu më pytni, më s'kinë nevoj shumë, për që ka me të pyt ty? Pa është i shmendëm. Dhe thonë, ishte në këtë mënyrë ta sulmon të pejgamberin e Zotit Dhul Gjelal, mirë po, ta është udhëzimi prapë. Që Allahu fuqiplot këndon, që e përmendim ma herët dhe të përmendim prapë të ndërlinë dhe mi aty, këndon e udhëzën. Nga se e din ai që du t'jeti ullëzum. Ishtë ajetë të Kuranit. Allahu fuqiplot e din kush do t'jeti ullëzum. Dhe faraoni, edhe pse kërkoj ullëzim, kërkoj ullëzim, para se të vdiste, momentin kura në deti dhe u balafaqu me ujrat e detit, qëfar tha, i besoj tha Zotit Musës edhe të Harunit, pa ullëzimi ti nuk u pranua. Sa Allahu fuqiplot po thot e di unë ku ja pranua dhe kush është për ullëzim. Kushtë do me të vërtet ullëzimin? Kushtë do me të vërtet ullëzimin? Tjetra tash vim të Ebu Lehebi. Ebu Lehebi, familjari Resulullahit aleyhi salatu vë salam, agja i ti. Po, surja e zbrit me te bet jeda e bi lehebin vë teb. Kjo, malkum qoftë, Ebu Lehebi, edhe pësaj i malkumve qash, po thotë Allahu fuqiplot, kjo sure zbriti të konë gjallë e bulehepi. Me abo vullen që ti nuk je për udhëzim. E ka vullos zemrën e ti. E ka vullos zemrën e ti të konë gjallë këtë botë akoma, për t'ja bo me dje se ti nuk je mundësi edhe të pëndohesh. Dhe kjo sure e Kur'anit zbriti në Mekën e Bekume të konë gjallë Ebu Lehebi për t'ja bo vullen dhe për thonë se Ebu Lehebi bashkë me grunë e ti që bartin ato thupra dhe që jazinin rrugën, ato zulume që ja boni Muhammed Mustafa alayhi salatu wa salam, gjitha ato janë të pa mundshme që të riparohen, është e pa mundshme që ato të mund të kenë dobi diku të kima dhe Zotë Dhul Gjelal, kur dihër qëfar zulumi kanë botë gjitha ta në këtë botë kërshi Muhammed Mustafa alayhi salatu wa salam. Dhe kështu kemi edhe raste tjera që vërtet jetosh një familje, do më thonë jetosh një familje që është muslimane, për del dikush
që e prish vendin atë familje. Dhe kije në familje që vërtet në edhe tash sigurisht dim raste ku mund kemi njerëz që janë degenerum. Shumë. Po dëgjojmë filanin, pistekun që është pa di, e bën një familje është totali degenerum. Po dëgjosh djali vet i fal 5 vaktet. Se këta ka depërtua ajo, me jehdi illahu fala mudhilla la. Ha kën të udhëzon Allahu dhul gjelal. Nuk ka këm kush që mund të largon pra jeti udhëzimi. Po, kemi edhe raste tjera, kur, sikur në Lutin a.s., si në Nuhin a.s., që ishin familjet pejgamberve, si në Ibrahimin a.s., familjet pejgamberve që dëvijuan rrugën dhe shkuan shkatrim. Njerë sikur se shkuan edhe në shkatrim dhe prej gjelozis të madhe që patën edhe vlazit me Jusufin a.s. që e maltretuan prindin e tyre Jakubin a.s. shkaku i gjelozis dhe gjitha këtune gjonave dhe në fund krejt që ka duhet të thëjmë është se argumentet janë ato dukshmet dhe të pa dukshmet janë gjallat dhe gjitha ato që i në i shohim, ato që i prekim dhe ato që nuk i prekim, po që fa na duhet? Duhet, o Zot, na hap syt e zemrës, let dhe për ton rëzatimi i drites islamën shpirtrat ton, dhe se cilit thëjmë la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, ta shpëtojmë vetë vetën këtë bot, dhe të ratojmë, tjetojmë marahat lek, dhe në botin tjetë është probleme, inshallah, dhe gjithmonë të pas prasysh me lutet që ja bon pejgamberet, ta bëjmë edhe njëherë, Rabbena la tuzigh qulubena ba'de idh hedejtena. Dhe ne i bashkangjitim me kësaj lutje hoxhëvendin, nga se është një lutje shumë e rëndësishme, dhe sidomos këtë kohë para se do të bëhet iftarit, i themi të Zotit, ja Rabbi, udhëzimi është në dorën tënde. Edhe mua, edhe familjen time, edhe prindërit e mi dhe gjithë pasardhësit e mi udhëzoj në rrugën të cilën ty do të kënaqin edhe na bashkëshin neve në xhenetet e tua inshallah. Amin. Përpara se ta përfundojmë emisionin hoxhëvendi, kërkoj një mesazh përmes shiqësuesit tonë, pasi edhe jemi në fund të emisionit. Po mos jemi në muajin bekum Ramazan, nuk kemi si t'jape mesazhe tjera, veç se mesazhe që Allahu fuqi plot mos na mundsoft asnjë herë që të presim Ramazan si kurse këtë vit, me këtë pandemi dhe me këto gjona. Po, dhe më thonë, me pandemi të mos presim Ramazan asnjë vit si kurse këtë vit, që t'jemi larg gjamive dhe larg gjematit dhe larg namazeve në gjemat, dhe i lutë në të madhët Zotë Dhul Gjelal, që inshallah, deri sa të egziston kjo tokë, dhe deri sa të egzistojnë muslimant në Prizren dhe në Kosovë, në mundëson që të kemi diteve të muajt Ramazan, njerës që nuk pinë kafe dhe që nuk ushqehen, si kurse këtë vit, po jo me pandemi. Inshallah ata t'jen agjerusëm për hirtë të madhët Zotë Dhul Gjelal dhe të mëritojnë shpërblimet a Allahut për që i plotën këtë botë dhe në botën tjetër, inshallah. Hoxhë Efendi, ishte knatësi që ju kishëm në emision, lusë Allahun e madhurua që prapë të takomi në emisionit tjera. Amin, inshallah, amin. Shpesoj që dhe këto ditë që në garmet të muajt të bekuar t'i kalemi që është mësë mirë dhe mësë bukurit. Amin, amin. Allah në pranovë gjithë lutje dhe gjithë i batit, inshallah. Amin, faleminderit dhe juve. Ishte knarësia dhe nderë për mu, selam dhe përshëndetje për ju dhe për gjitha ta që në dëgjuan dhe në shikuan, si do mos këti me djumit të vëbesës, Zoti, gjithmon ju dhe është mirësia begati, pa fund me inshallah. Të ndëruar të rishikues, ishim së bashku me hoxhën nderuar Faruk Efendi Idrizi, ku munduam të shtjellojmë temën në përgjithësi, pra temën e udhëzimit. Është një temë që duhet flitet la më tepër, mirë po për shkak të minutazheve të cilit kemi në dispozicion, jemi munduar që të japim mesazhin e duhur. Prandaj, unë ftoj vetëm dhe juve që në këtë muaj të bekuar, në këtë kohë para iftarit, pra të ngritin duar dhe të lutemi tek i madhi Allah xhele xhelalu, njëhet sikur që e patën temën Allahut na dhuroi udhëzim, begati, mirësi neve kurse të vdekurit tanë Zoti të mëshiroj ata. Prandaj deri në emisionet e ardhshme, unë Shqipëros Aromati përshëndes me përshëndetjen islame. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.